6 muaj nga konflikti fizik midis deputetëve Arben Doka e Pierindreu me deputetin e opozitës Gent Strazimiri, ku i fundit në dëshmin e tij para gjykatës deklaron se është kërcënuar me jetë me zitën e 10 korrikut, pak çaste pasi mbaroi fjalën e tij në parlament, ku diskutoi ligji për përdorimin e armëve. Strazimiri tha se ky sulm ndaj tij me kërcënim e goditje është bërë me porositë e kryeministrit Rama, pasi sipas deputetit të opozitës, ai kishte denoncuar 19 deputetë inkriminuar që i përkasin majorancës. Cilido qoftë vendimi i gjykatës, nuk do të jetë zgjidhja përfundimtare e problemit, sepse mendoj që problemi nuk janë dy deputetë që u përgjigjen urdit kryeministit për të kryer dhunën ndaj opozitës, po janë 17 tjerë që ende nuk e kanë bërë këtë veprim. Se cilët janë këta deputet, Strazimiri pyetur dhe nga gjykata u përgjigj sa i merret me fenomenin dhe jo me individin, dhe se nuk e sheh me vend t'i bëj publik në këtë moment. Zotin Dreu, Strazimiri deklaroi se është kërcënuar me jetë, si qëndron e vërteta. Dëshmia e Strazimirit ishte konfuze, ai s'mbante mend çka ka thënë prokurori, s'mbante mend as çka ka ndodhur. Herë thoshte jam godit, herë s'kam ndier goditje, herë kam ndier shtyrje, herë kam ndier prekje. Herë jam urdhëruar nga Edi Rama, pra ishte një dëshmi jashtëzakonisht e paqartë. Në seancën e sot me gjysore dëshmuan në cilësinë të dëmtuarit Gent Strazimiri dhe në cilësinë e dëshmitarve okular deputeti Gent Pollo dhe dy gardistët, të cilët si shihet në video me rreth të kuq, ndërhyjnë për të ndarë Arben Dokën nga Strazimiri. Dëshmuam atë që pam dhe që bëm në korrik, por ajo që kam parë të gjithë në korrik nga video e përhapur është dëshmia më e mirë që në janari për forcat politike në Kuvend duhet filloj me dekriminalizimin e segmenteve të shtetit shqiptar përfshirë Kuvendin. Seanca e radhës do të mbahet më nën shkurt, kur pritet të dëshmojnë deputetët Paulin Stërka, Klodiana Spahiu, Oert Bylykbashi, Paricara, Armando Prenga, Olta Gjatçka e Kozma Dashi.